Restaurimi digital i filmit koncert në vitin 36 me regjisë Sajmir Kumbaros ka mbledhur në arkivin qendror shtetror të filmit. Aktorët dhe grupin realizues 44 vite pas xhirimit të tij. Margarita Xhepa që luan rolin e pianistës është e para që falenderon. Unë aktorët vetëm ju falenderojmë pa mas, sepse është zbukuruar filmi, është rritur niveli, është rritur fotoja e bukur, ngjyrat e bukura. E shofim filmi të rinovuar, ka një dritë, ka një shkëlqim, po ta shikoni krahasimin është mrekullueshëm. Ajo kujton edhe kohën e xhirimit dhe atmosferën e krijuar në shesh xhirim. Mua kur mu besua roli se manushaqa shumë e re dhe unë isha, po roli im ka një gjesë, ishte martuar, ka dhe një vajzë, kështu që kanon dhe mosha, unë isha 20 e pak vjeqe, edhe ju si fjekoheshe, pianon paka shumë, e mësovën disa momente që mund t'i bie. Këtër e kam dashur gjithmonë, pa parësi se su bëra këngëtare, po një lloj veshje e kam, e thënë drejtën, po më pëlqeu roli shumë, skenari elegant, i kishë blushit pa harruar, regjisori Sajmir Kumar, po kishë i pregatitur, krijoi një atmosferë të shkëlqyer në kohën e zogut, siç ishte me detaje do thoja. Edhe u kriju një ambient që ishtë punuar me një dashuri, me një detaj, një përkushtimi jashtë ka gjithë aktorë, pa përjashtim, një së bashku me popullin e Libovës. Në shfaqin e filmit të restauruar, merë pjesë dhe Manushaqe Qinami, e cila në film, jep jetë, roli të Tefta Tashko Koqës. E vërrua shumë për të, për që nda e vokalistë dhe ne shëqërusit e vokalit sajnë për koncerte, e një fja shumë mirë, aktor të rrabë, kryonin atmosferë, unë patë dhe një pelur, jo shumë mirë me shëndet, ishë një krye vetë. Ndërsa filmi rimerë në gjyrat falë restaurimit të mundësuar nga bashkëpunimi arkivit me shoqatën e kinematekave europiane dhe programin e Europës krijuese, aktori Mirushka Bashi ruan kujtimet më të mira nga shesh xhirimi në Libohov, ku filmi mori jetë. Unë kujtoj se rolin e parë një herë në kinostudio në filmin, më përpara kisha luajtur një film, po telefilm, nësa ky ishte roli i parë që luaja në filma me metrazh të plot të kinostudios Shqipërie Re. Kështu që përgjësia që e jasë zakonshme, e dinja që këj film, dhe më dhe në këj mini rol që mi ishe dhenë, o të të më hapë të një rrugë, ose në është të të mbyllë të pare atë rrugë. A ne si artist kemi pas një harmoni jasë zakonisht të mirë. Filmi me skenar të Kiço Blushit, muzik të Limos Dizdarit e regjisë Sajmir Kumbaros, ka në qëndër dy artiste që shkojnë për koncert në Lushnjë në kohën e monarkisë. Pa mundur të shpëtoj elementve ideologjik për shkak të kohës kur u xhirua, elementet autoritar që në filmi vishën mbretërisë mund t'i vishën një herësh edhe regjimit totalitar komunist.